Me marrë në qafë një femën, një çikë të re, me lënë rrugëve, me shfrytëzu, më falni, edhe me gjutë një rrugë, vallahi, unë për veti s'e pranoj, fill, plumb i kisha dhonë atina. Pa marrë parasysh kuna femën, kuna çikë, kuna motër e ka marrë. Dhe sot ke ma shumë divorce se sa martesa. Badihavjen me mu me nejtë. Veç e nxjerr telefonin, veç i thush maraba, se që ka ditë tona që shina që ti kafe, mos kish ka vol me to. Nxjerr telefonin, tani, dhe flajm, mos ninaj. Unë e kom në Slloveni, e kom djalin e madh, së një nalëm, së binalëm, se jo për qetër. E vallaj, shumë edhe më shmash, shka kemi bo, që për doket ma mirë atje, edhe me siguri se punësimi është punësim të nas ka. Më shkurt janë një 70% në një kanë ikë për Kosovë, për Trojakës. Si pëlqojnë, si për bën për krynë shkollën e mesme pa ikin. Miq të mi dashur, përshëndetje prej me Lauretës. Na sot terrenin e kemi në fshatin Torjak të komunës së Malishevës. Kemi me bisedu për, me Imer Zogaj, me fol pak për Torjakën edhe me i shiku kushtet në të cilat jetojnë banorët e këtij fshati. Hajde ne shkojmë ta takojmë bacën Imer. Baca Imer? Mirë se keni ardhur në fshatin e Torjakës. Mirë se ju gjetëm. Si je i nderuar? Mirë, alhamdulillah. Si po kalon? Shumë mirë. Qysh po janë ditët e tua, qysh po nis? Mirë, mirë, mirë. Sa vjeçar je? Jam 77. Do më thonë që në pension edhe po. Qysh po të ecë pensioni? Ba mirë, mirë, mirë. Po besoj ma rehat kryt në Po ma rehat, po ma ma shnash. Nuk e zgati dorën kërkujna djalë të zë dikujna. E në sa e nis ditën ti vetë? Unë e qona herët. Para 7 me qona gjithë. Deri në 10. Deri në 10 në mbrëmje, do të thonë kështu nis dita jote. Apo merresh me diçka këto në shtat? Valla jo, jashtë që me qëta fëmijën mirë, nipat, mesat, e hani, për tjeli, qojnë shkollë, i bi, edhe dalë Malishevë, shpesh. Po besoj që edhe një... I kryj do nevojat shpijës. Po, patjetër. Që në ke i ri nuk po dukesh për 70 vjetë. Bëjmë, më ndonë me majtë vetën. I nderum, na sot kemi me fol pak a shumë për Torjakën. Po. Çfarë fshati është? A është fshat i madh? Torjaka është bukur fshat i madh, është me tri lagje, tri mahallë që i thonë në po. shqip. Mahalla madhe, mahalla vogël është tu, e mahalla Brezh është manaton. Tri mahallin. Tri mahallë. Po. Sa banor i ka? Përafërsisht ka pas, përafërsisht ka pas shumë, për përmi 60.000 që aty po e se. Për përmi? Përmi... Po. 16.000 në 16.000 që aty po e. Që nga fshat bukur i madh. I madh shumë, po. Po tash i nderum, po dihet që fshatrat shqiptare po braktisen me të madhe. Qështë. Edhe rinia po ik, neve person, mu me Gazin na ka ra me vizitu shumë fshatra të Kosovës edhe prime, është shumë e dhembshme mënyra shumë, shumë... qysh janë braktis. Po Torjaka, është braktis është braktis, më shkurt janë 70% rinia kanë ikë prej Kosovë, prej Torjakës. 70% mas fakti, plus shkollimi nuk në nivel duhur, si pëlqojnë, si për bën Pe kryjnë shkollën e mesme pa ikin. Shumë e vërtet, bile edhe e lojnë mes në ta dhe shkollën e mesme për... Të na plesh nga thonë pema, për pema s'piqet. Për doket ma mirë atje, edhe me siguri se punësimi është punësim të nas s'ka. E, apo, a pi duket ma mirë, a pi del ma mirë, qa po Vallaj jo, vallaj jo. Jo, se që tu, të jokë një më përndojë thjesht, në Malish, këtu në Kosovën tonë, Një punëtori thjesht, të 1.000 marshë më me dalë, mas pakti. Me punu, dhe 1.000 euro, po, dhe 1.000 euro, dhe punëtori thjesht, ta mirë të 1500 euro mund me dalë. Ndërkohë që këtu nuk ka me pagu qera, nuk ka me pagu po, sikur jashtë dhe shumica e pareve i po, mesin është Qashtu, jesin, jesin për mund. Po plus asajnë të na është që dëmsi që nuk ka sigurim shëndetësor. Për që ato më shumë t'i pa ikin. Po sa e dhimbshme është për shkak se ti edhe veteran i po, luftës, domethënë. Me siguri. Edhe sa e dhimbshme është për ty kur keni luftu për këtë Kosovë, për këtë liri Kosove, kurse sot e shihni tu braktis me të madhe, tu e lëshu vend. Vallaj, shumë e dhimbshme është, me vërtet është, po shka kemi bo që së një nalëm, së binalëm, se jo për qetër. Edhe s'kanë punësim, s'kanë në Kosovë. Punësim, veç kush administrata. Se që të sanë s'ka, asë një diçka nuk në Malishevë që punohet, as fabrika, s'ka kurgjo. Ti baca Imer, a e ki dikon mërgim? Unë e kom në Slloveni, e kom djalin e madh, Besim e kam emnin. E djalin e vogël sa dhe mirët me mjeshtri, kom kushtim, dy djemi kom. E ai në Slloveni, a po të ndihmon hiç? Po, qysh, po. A ja keni po hajrin? Vallaj, po, alhamdulillah, po, ti. Edhe tash kur e bën këtë farë ndas, ndasin Po, sa kë- fiton ky në Kosovë dhe ai në Sloveni, cilit pi bje ma mirë. Vallai, me parë si paralel shkojnë, si barabartë gati. Do me thonë edhe ai që është mërgim edhe ky në Kosovë njajt. Vallai, njëjtë se shpenzimet tyre të më të mëdha. Mm, po. E këto që ato shka të merre bjerë në shtëpi, është shpenzimi është më i vogël. Po, shumë e vërtetë. Po çfarë po që të Po atë kanë ardhë hiq tash, po besoj djali ka ardhë. Po, po prej kanë ardhë, do, mërgimit, edhe do po. që i ka i kom jashtë, ato kanë ardhë. Të shkume, të martume. Mhm. I kanë ardhë mirë, si qërë. E sa vajza i ki? Pesë, po të bërë. Pesë vajza. Tri, Mashallah i paç po elhamdulillah, familje tonë, inshallah. Edhe baca Imer, pa tjetër që qysh e thash edhe ma herët, është e dhimbshme sidomos për juve që keni dhënë gjithçka për këtë liri Kosove. Vallai, E, po. Sot me pa Kosovën të braktisur. Mjerim, që ti o peshe, për para që sate pi gjonca, pi gjove, pi... Nuk ke mujtë me shku qysh duhet. Mhm. Që tash as sheh një nxënës, as nuk sheh një gjo, as një delem, as një lopë, as një sen s'ki. I kanë braktis krejt, kërkush me bujqësi nuk e ti marrë mo. Nuk e ti marrë kërkush. E pse po mendon që nuk po merren mo, për shkak se sot me u merr me bujqësi është shumë profitabile. Është. Çmimet janë, do me thonë, të lartë. Plus, plus edhe ndihma e komunës është. Mhm. Po subvencionet, Subvencionet janë, po ja s'janë, nuk pa hinë dorë. Rinia s'pa donë ma shkurt, jo. Për do këtë ba mirë, në gurbeti. Që? E pse menon që na e kena pak, pak si shumë kompleks punën e bujqësisë dhe blegtorisë. Po. Për shembull krejt kjo arë, mundet që mirë, më shumë është shumë. Krejt batall. Për pora, s'ke mujtë me dalë pi kallamoqa, pi këunë kësaj, po. pi borit, pi... Se qyri kanë thonë të na pleqt, pema pi pemës piqet. Edhe në aty po dikun tjetër, hajtë se shtu ka ma mirë, nga tani. Se, se kur dhatë nuj. Një më mirë të anën shkojnë. Ti ma the edhe ma herët edhe shqiptari që ashtu është me po një të shku dika. Vallaj që ashtu, që ashtu. Se ata, ata nuk po kallxojnë çka jekin atje, po kur pa vinë, do pa vinë të veshën, pa vinë do porët mira, pak ma hape a mojnë se na dhe, që e për në, për në, Mund tani. Edhe mandejna rinia po lakmon, edhe po mendon që është që unë e kom, e kom nipin në shkollë, po. 7 vetë në klasin. 7 vetë. 7 nxënës e ka, një mësues i mëson. A përpara se s'ke pas ku mujt, s'ke pas bon ka mujt, korrika. 7 veta me një klasë, çka do me thonë ti? Krejt me më kom me fakultet edhe s'më zbon kurgjo. Që as gjysë nuk shkojnë fakultet. Është realisht shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme, shumë e dhimbshme. Po që është ma e keqja ka edhe shkolla këtu në Kosovë, fshatra të Kosovës, që janë ndoshta 7 veta në krejt shkollën. Po, a, po ashtu edhe ma keq ka. Hala edhe ma keq, edhe ma keq është. Edhe prima është shumë e dhimbshme, mandej shumë shkolla janë mbyll, shumë tjera edhe rrezikojnë me u mbyll. Po nuk është vetë që, që po dalin mërgim, ndoshta pe lakmojnë pak ma shumë edhe jetën e qytetit. Me siguri, me siguri. Edhe nuk po i dojnë fshatrat mo. Pse po mendon ti baca Imer që nuk po i dojnë mo fshatrat? Nuk po i dojnë se po i doket si... Jo pastërti, jo, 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 jo. Këta të shejt pak ma të veshën, po shkojnë pak ma hape, a mojnë. Tani, Edhe për qatë arsye po braktisin. Tani nga... Tash me porës, pema pi, pema s'pi që të dhe. Rinia më ashtu atë kallej. Mhm. Dikur i bjen mend, po bëhet vonë. Kur e hupin, kur vinë mend, hupin dhe, pleqt kanë thonë. Mhm. S'pa të mëne. E the, e the shumë bukur që po vinë këto me xhipat me pare, ndërkohë që ndoshta Po, elhamdulillah, po. Krejt vitin punojnë për qatë, për një pushim këtu në Kosovë. Qashtu për një pushim. Po mandej kerri mirë që ndoshta është edhe me kredi edhe krejt edhe shyqyr që i kanë se po, absolutisht ata po punojnë, po veç le ta tregojnë edhe anën tjetër të medaljes po, po. që edhe atje do të me punu për me Ja, atje, atje ma shumë punojnë ata. Po, po, edhe unë mendoj që nëse punojnë edhe këtu në Kosovë, sa punojnë atje, edhe këtu mund me bashkë. Edhe këtu arnohet me qëto, por mhm. edhe këtu mund me, me, me jetë gjallë, jetë me gjallë. Po që jem në qëtë ku që e ke mundësin me zgjedhë dhe lirin me zgjedhë. Po, ja, liri. Si këtu si atje, se pa tjetër që edhe diaspora është infuzion për Kosovën. Se na gjatë luftës, mhm. na s'kemi ditë që që pa pështu e basë pa gjallë. Kështë na unë 35 antori, më pas në Shqipni, me babën a bërë 75 vjeçare, dy muaj ditë s'kena ditë ku janë. Dy muaj e gjysë, bëse, tani me telefona për qarë, dhe na marrë vesh. Tepër të vërtë jemi në sa sa këna pos. Baca Imer ti vetë pas ke qenë pjesëtar i Vallaj po, edhe i vërtet, jo i... I rrejshëm. Jo i E pse po mendon që kanë abuzu shumë me këtë pjesën që janë deklaru shumë të Janë deklaru se po të kallzoj, kërkush nuk ka faj pi pi që ata qytetarë që kanë marrë letë, kanë ato hesia. Mhm. Ja kanë marrë votat, ja paret, që dyja në pyetje. Edhe sa e dhimshme është për ty kjo? Po që sa e dhimshme, se 60.000 ushtarë mbas kërë në ishë shku te Bolla Kuqe atje, e kishë në Bajram Begin. Me pas 60.000 ushtarë, s'ka pas nevojë me ardhë as NATO, as kërkush. E vërtet. Në si mi ka as 20.000. Që ashtu e thojnë krejt, po. kështu që... Si mes më dimi të ebën, më thomë, se nështë, mm, s'është e po, po. Po prapë është, ti shumë mirë pe thu me pas kanë 60.000 ushtarë. Valla ishim shku te Molla Kuqe atje. S'kishim pas kaq shumë humbje. S'kishim pas nevojë, s'kishim nëse humbje, so. I nderum qysh e kujton pjesën e luftës. Valla. Qysh i kujton ato ditë që jeni kanë ballë për ballë me po, në s'keni ditë. Valla, s'kemi ditë që pa pështojmë, kërkush. Plus asona, 35 anëtarë që tash me babën mm -hmm. shku, i kom pa me sy, aty me kum gju armën me shku me ta. E ajo është, është një vlerë e madhe, për mu mendoj se nuk e di. Po, jo, nuk jemi vetëm unë, por ka shumë asë njerëz. Ti je një ndër ata që ka vendus me qëndru, me marrë armën edhe me qëndru Po, po, betimin e kom dhonë, e kom s'ka pas aty më vrej. Se ke dhënë betimin, dhe më thonë. Edhe shyqyr kanë pas ushtarë të mirë, ushtarë boll, komandantët të mirë. I nderum cila ka qenë trauma ma e madhe, tmerri ma i madh që e ke pa gjatë kohës luftës? Vallaj, ku e met pa familje ma shumë ti. Diku më kanë shku, i kom pa me sy, Dragabil, kanë qu kampi këtu, i kom zi, janë fshati Dragabil, një adirë. Mhm, po, po, e di ku është. Një natë i kanë bërë në shkollë Dragabilit, tani kanë lypë shki në autobus, anë dorë shkive, tek të janë, kur vitë shumë njësin kohë. Që ajo është trauma ma madhe, plus s'kom ditë sen. As ku janë. Dy muje s'ku, pa ditë, është. Trauma ma e madhe. Trauma ma e madhe që është. Qysh e kujton mandena takimin e nderum me ta? Takimin, takimin ma, ma të, të hareshëm, s'di për veti. Se jem shku une, se ja kry lufta, sot për e më kry lufta, të nesit, jem shku tek të në nxërë s'kam jem shku, bjeshkës të trup, e në kufi tani mi në autobusa e mi shku atje, se kemi morë vesh ku janë, jem shku atje mas dy ditë. I nderum, lufta pa tjetër që ka qenë një ndër gjanat edhe ma të tmerrshme që i ka përjetu ky popull, për shkak se ka pas Edhe ka lo pasoja. Po, edhe sot kanë lo pasoja. Me siguri. Edhe është një, një thonë që ma ka thonë një ushtar, na e kena drejtu pushkën po. tankeve të Serbisë. Ku e gjeshi forcën edhe motivin edhe atë guximin? Ajo është... Mbi gjitha është vullneti edhe betimi. Se nuk u kollaj me dho betimin. Mm -hmm. Këtë e betimin do të mëru, por se me dho betimin do të mëru. Si të e betimin, më tani prapë s'ka. A po na thu betimin? A e mbon men? Po qysh s'e mboj men. Betohem, unë Ymer Zogaj betohem se do të luftoj deri në fund të luftës, deri të çlirohet Kosova. Lavdi edhe... Ky ka qenë betimi. Ah, betimi po, po pa, pa ka për nuk, nuk që dora, për që ata. Na ushtarët ato kemi këtu. Po shihet, po shihet që u emocionove shumë edhe unë du me të falenderu ty edhe secilin shumë që ka dhënë gjithçka dhe ka Po që edhe një po them. Edhe po e thash, pa ju na s'kishim mujt me bo sen, na jem të qujt. Po e vërtet. Ti e the edhe ma herët mm. secili që ka kontribu në çfarë do mënyre edhe me një gotë ujë. Po, ka, ka kontribu. Mm -hmm. Na una tonë që na kanë dhënë bukë, ne kush na kush na kishte pa bukë. Kush kush të mujt marrë nuna. Edhe nuk folet sa duhet për sakrificat ah. edhe mundin edhe. Më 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 ki puna e shërimit dhe puna e shërimit duhet më dorëzu. Pas pas konë nuna tonë në bjeshkë në kohë. Na kanë gatu deri në qele kemi pas ku kemi shkuar. Që na kanë prit me dorë zemër me krejt e ato ato nuk harrohen. Pa diskutim edhe faleminderit që jeri. Shumë faleminderit për ju që keni besim. Do të inshallah keni sukses pas po e shëndet. Edhe në punë, edhe në familje krejt. Ti vetë paske shumë vajza dhe po, po besoj që ato janë drita e shpisë dhe vajzat po. për babën janë gjo. Qashtu, gjo në është raporti shumë shumë i, i ngushtë. I, i, i ngatë. Uh -huh, jo. Se unë nisna edhe prej raportit që e kam me babën tem, kështu që... Qashtu. Po ça i kishe thonë diçka vajzave tua për qësaj? Vajzat mija veç dhe të vazhdojnë me qëtë, me qëtë, që qësaj rrugë që në të shkua. Rrugët e mia i kanë, familjen e kanë mirë. Janë të martume si Martume, fëmijë kanë, shyqyr. Inshallah se lezo të konë pa fëmijë, pa familjen, në krejt Kosovën, jo veç tonë. Mm. I nderum tashti ka ndryshu prej me prej ma herët edhe janë shtu shumë edhe divorcet. Çfarë mendimi ki? Qa divorci është, përveç plumit, divorci të, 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 nga t'ja marrë plumit. Divorci shumë i keq për mu është. Shumë i rëndë. Po. Vallai, ma i rëndë se, gati, thash, gati te plumi vjen. Se është, është me marrë në qafë një femën, një çikë të re, me lënë rrugëve, me shfrytëzu, më falni, edhe me, me gjutë një rrugë, vallahi, unë për veti s'e pranoj, fill, plumi kishna dhonë qatina, me pas mujtë i lo. Pa marrë parasysh kuna femën, kuna çikë, kuna motër e ka marrë. Po pse po mendon që po ndodhin? Për shkak se prej momentit kur ka lind martesa dhe lidhjet, ka, ka lind edhe divorci, se për shembull Me siguri. Po ka, ka. Nëse se ecë, ma mirë mundo se sa me i rrit po, fëmijë me dhunë, me... Me mirë kuptim. Po, me mirë kuptim. Me mirë kuptim është, damja është. Edhe ajo është e mirë. Po sot për shembull pse mendon që janë shtu në masë madhe? Sot ke ma shumë divorce se sa martesa. Janë të të kqyrë televizorin, telefonin, internetin, to krejt në gjonat huaj, jo tonat. E kena vesh teshën e huj, ma shkurt. Po thu që rrjetet sociale i kanë... Vallaj, krejt rrjetet sociale, se që femnat e tona shumica janë pashkollume. E sheh n'telefon, ose mashqit, pa marrë parasysh edhe djemtë, sheh n'telefon, thotë qështu po do, krejt, tani ato s'janë kërkun për neve. Se bon mas pari feja, kombi, edhe çdo sen. Çdo sen është ka janë... Mhm. Ma mërë me në mu, me mendimin tem. Po tash ti për rrjetet sociale, po besoj ti tash ki edhe Facebook edhe i ki këto rrjetet sociale, edhe po. i kanë largu shumë njerëz me, me njëri tjetrin. Çfarë mendimi ki për këtë pjesën? Dhe po me ko që i largojnë tonë më mirë, ko. Se... Po i kanë largu prej njëri tjetrin. A, i kanë largu, po i largu, i kanë largu. Se... Janë ndoshta mysafire edhe rrinë tu nku në telefon. Unë për veti, unë për veti, çka janë nër 40 vjetë, Badihavjen me mu me nejtë. Veç e nxjerr telefonin, veç i thush merhaba, se sikur atë ditë tona që shina që ti ka, me mos kish ka vol me to. Nxjerr telefonin, tani, dhe flajm, mos ninaj. Po thu nër 40 vjetë krejt që shto, 40 vjetë, po, vallaj, po. Po ma herët që janë kokut, baca ime. Ma, ma por, për pora, më qato shka kena pas një kotë njësën. Një thes në po që pas me shtru ose më mlu, knaqsia ka në por, dashnia ka, nima ka, mm -hmm. Se ka pas për para s'ka me të madhe. Ka pas njerëz që s'kanë pas bukë me no, po i vallaj s'ka heke qëkur. Se ka no këshia, misia. Edhe tash ka, po tash i vallaj jo, se ta në bëndër me të po, s'ta në gjithë duhen që që. Se të bëj jeta ma individuale, po, jeta po, secili ato rrugë të veta, pjesë dhe pa hecë. I nderum për fund a e ki edhe një mesazh krejt me dhonë është a për rininë ose Unë një mesazh e kom që Kosova mu, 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 dash, mu bashkua edhe pak në veti se jem pak larg. Mm -hmm. Edhe rinia sa për para dhe, dhe të kthehen dhe të punojnë në Kosovën e lirë, se vallaj ka puna në Kosovë sa të dush. Se vendi thosë na vynë, që krejt të shpia në vllazën të mija, ty as 10 vetë nuk jem krejt antarë, ta pa, pa vllazën su jem, së shpia të bordhe su. Po, edhe secili po besoj janë mërgim, a? Krejt mërgim, krejt mërgim, krejt mërgim, me fëmijë, me krejt. Po, tash po besoj edhe festat e fund vitit edhe janë ardhë dhe takuni, po, prapë është e dhimshme krejt Po e dhimshme se gjatë ditë në ma di pak zonë pak, po, kur pa shkojnë tani, apet pa vjeqë edhe njëme i më hershëm. E mërzia e njerëzve. Mërzia e njerëzve. Po çfarë çfarë mendimi ki ti për mërgimin përgjithësi? Mërgimin mirë, mërgimin. A je kon najherë jashtë? Po jem kon veç moti, jem kon. Mm -hmm. Edhe do më tha, ke pos najherë plane se diçka me lëshu vendin edhe me i? Jo, po të sot. Jo, jo, jo. Valla, jo. Se vendi yt kërkush se nuk bëhet. E vërtet. Shlirë mund me sa dhe ku natë e ditë kur sot datë kush ke ku ke je. A si të ka përqesh kufin aton, je me, me ftyrë në zonë, të dalë. I nderum, unë falenderoj shumë për bisedën që e bone me neve. Shumë faleminderit për juve, inshallah keni T'ju uroj gjithë të mirat. Shumë faleminderit. Inshallah keni shëndetin edhe të mirën. Shëndetin e të mirat në jetë, në familje, krejt. Amin, inshallah, po shpresoj. Shumë faleminderit edhe për juve. Faleminderit shumë për juve që keni pasur besim. Faleminderit shumë. Kaq për sot, shihemi në episodin e radhës.